السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Njëset shkurti në xhamatin musliman Ahmedia mbahet për ditën e profecisë për birin e premtuar dhe në xhamate në të gjithë botën duke u referuar kësaj dite mbahen mbledhje, takime. Pavarësisht se unë këtë gjë e kam sqaruar edhe më përpara, por ja vlen të sqaroj edhe një herë, sidomos për të rinj, për fëmijët, që ne festojmë këtë ditë jo për shkak se këtë ditë lindi Hazret Kalifi i dytë, sepse ai nuk ka lindur në këtë ditë, por për shkak të përmbushjes së kësaj dite, një profecie të madhe, një profecie e cila provoi vërtetësinë e Islamit, një profeci që Allahu i Madhrishëm i dha Hazret Mesiut të premtuar alayhi salatu wasalam, e cila ishte bërë 3 vjet përpara lindjes së Hazret Kalifit të dytë, pra përpara lindjes së birit të premtuar. Profeci e cila fliste për lindjen e një djali të premtuar, një shërbëtori të premtuar. Edhe kjo profeci ishte bërë nga kërkesa e armiqve që donin ta shikonin vërtetësinë e Islamit. Kështu që dje më 20 shkurt u bën 134 vite për këtë profeci, edhe për më shumë se 100 vite me radhë, kjo mbahet si një shenjë e jashtëzakonshme. Siç u thash, në xhamate mbahen xhelse dhe takime, dhe aty dietarët flasin pamje të ndryshme të kësaj profecie dhe të birit të premtuar deri diku. Por një takim 1 ose 2 orësh natyrisht nuk i mbledh dot të gjitha pikat e rëndësishme dhe të përmbushjes së kësaj profecie. Kështu që kur një takim disa orësh nuk e përmbledh dot këtë profecinë, si mund të përmbledh unë në një hutbe të gjitha referencat e kësaj profecie. Prandaj mendova të udhës që t'ju tregoj sot vetëm ato pika të cilat ka treguar vetë Hazret Kalifi i dytë, pra Hazret biri i premtuar në fjalët e tij. Kështu që do të paraqes disa nga fragmente nga shkrimet e tij. Ajo që tregon Hazret Kalifi i dytë është interesante, është edhe për të dëgjuar, edhe për të lexuar.
Edhe këto pak fragmente tregojnë rëndësinë e madhe që ka kjo profeci, edhe me çfarë madhështie ajo i është dhënë Hazrat Mesiut të premtuar alayhi salatu wasalam dhe u përmbush në qenien e birit të tij. Por se pari do të tregoj siç ka shkruar Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam fjalët e profecisë, duke treguar profecitë e tij Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam, pra duke u treguar kundërshtarëve të tij se çfarë profecish ai ka marrë prej Zotit dhe si janë përmbushur, ai thot: profecia e parë sipas shpalljes së Zotit të lartësuar, Allahu mëshirëplot, fisnik i lartësuar dhe i madhërisëm, i cili zotron fuqi për të bërë gjithçka që do, ai qoftë i lavdëruar dhe u lartësoft emri i tij, mu drejtua përmes shpalljes dhe më tha: unë të jap shenjën e mëshirës në përputhje me atë që më kërkove. Kështu që unë i dëgjova përgjërimet e tua dhe të pranova lutjet nëpërmjet mëshirës sime dhe bekova udhëtimin tënd të Hoshiarpurit dhe të Ludianës për ty. Prandaj të jepet shenja e fuqisë, e mëshirës dhe të afërsisë sime, të jepet shenja e mirësisë dhe të dashamirësisë, të dorëzohet çelësi i fitores dhe i triumfit. O fitues, paqja qoftë mbi ty. Kështu tha Zoti, që ata të cilët kanë lakmi për jetën të lirohen nga kthetrat e vdekjes dhe ata që janë të mbyllur në varre të dalin jashtë dhe që epërsia e Islamit dhe dinjiteti i fjalës së Zotit të shfaqet njerëzve dhe që vërtetësia të arrijë me të gjitha bekimet e saj dhe errema të arastiset me të gjitha ligësitë e saj dhe që njerëzit të kuptojnë se unë jam i plotfuqishëm, domethënë Zoti i vet, unë jam i plotfuqishëm, bëj ashtu siç më pëlqen, dhe që ata të binden se unë jam me ty, dhe që ata të cilët nuk pranojnë qenien e Zotit dhe mohojnë dhe kundërshtojnë Zotin, fenë e tij, librin e tij dhe të dërguarin e tij të shenjtë, profetin e zgjedhur Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, të gjejnë një shenjë të qartë dhe që të dallohet rruga e fajtorëve. Vazhdon profecia, thot: prandaj gëzohu që do të jepet një djalë i pashëm dhe i qiltër. Do të dhurohet një djalë i ri dhe i bukur. Ky djalë po vjen si mysafiri jot. Emrat e tij janë edhe Emanuel dhe Bashir. Atij është dhënë fryma e shenjtë dhe është i pastër nga çdo lloj ligësie. Ai është drita e Allahut. I bekuar është ai që vjen prej Perëndis. E shoqëron bekimi që vjen me ta. Madhështia, fisnikëria dhe pasuria do ta karakterizojnë atë. Ai do të vijë në këtë botë dhe do të shërojë sëmundje shumë njerëzve përmes cilësive të tij të Mesihut dhe bekimeve të shpirtit të shenjtë. Ai është fjala e Zotit, sepse mëshira dhe nderi i Zotit e kanë pajisur me fjalën e madhështisë. Ai do të jetë jashtëzakonisht i zgjuar dhe mirëkuptues dhe i butë nga zemra. Ai do të begatohet me dituri të dukshme e shpirtërore. Ai do të kthehet 3 në 4. Kuptimi i këtij nuk është i qartë, thot Mesihu sallallahu alaihi wasallam. Pastaj vazhdojnë fjalët e profecisë: është e hëna e bekuar, djali kënaqësia e zemrës, shumë i lartë, fisnik, manifestimi i të parit dhe i të fundit, manifestimi i së vërtetës dhe i të lartit, sikur vetë Zoti të ketë zbritur në tokë. Ardhja e tij është shumë e bekuar dhe do të jetë burimi i manifestimit të madhështisë hyjnore. Vini re, vjen një dritë të cilën Zoti ka lyer me aromën e pëlqimit të tij. Ne do të mbushim atë me frymën tonë
dhe ai do të qëndrojë nën hijen e Zotit. Ai do të rritet shpejt dhe do të bëhet mjeti i lirimit të atyre që janë në skllëvri. Fama e tij do të arrijë deri në skajet e botës dhe kombet do të gjejnë bekimin përmes tij. Atëherë ai do të ngrihet te vendi i tij në qiell. Kjo është një çështje e dekretuar. Këto ishin fjalët e asaj profecie që flet për ardhjen e një biri të premtuar. Për t'i kërkuar një shenjë Zoti i Madhërisëm, Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam u mbyll në një shtëpi për 40 ditë dhe bëri lutje intensive, për shkak të cilave ai i dërgoi atë shpallje të cilën sapo ju kam lexuar, duke treguar pamjen e asaj shtëpie dhe duke treguar përmbushjen e lutjes edhe pastaj zbritjen e shpalljes, për shkak të së cilës lindi Hazret Kalifi i dytë, pra i biri i premtuar. Vet Hazret Kalifi i dytë radhiyallahu anhu shpjegon në një kohë kur kishin kaluar 58 vjet nga kjo ngjarje dhe ai gjende pikërisht në atë qytet përpara asaj shtëpie, pra në Hoshiarpur. Dhe ai thot që sot fillon viti 58 nga ajo ngjarje, pra kur Hazret Kalifi i dytë vete po e mbante këtë fjalim në atë qytet pranë asaj shtëpie. Thot më 20 shkurt të vitit 1886 në Hoshiarpur, në këtë shtëpi që e kam përballë, kur ajo ka qenë një shtëpi e përkohshme, pra nuk ishte një shtëpi e mirëfillt, por ishte një prej shtëpive të një njeriu të pasur. Pra ishte një shtëpi që zakonisht mbahe për mysafir të rastit, për në një magazin, ose për të lidhur në një kafsh, ose gjëra të tilla. Në një shtëpi të tillë, një njeri i panjohur nga Kadiani, duke parë kundërshtime të ashpra të njerëzve që i kishin ndaj Islamit dhe ndaj themelusit të Islamit, u mbyll për t'i kërkuar ndihmë Zotit të Madhërisëm dhe për t'i kërkuar shenjë Zotit të Madhërisëm, dhe u vendos për 40 ditë edhe bëri lutje intensive gjatë gjithë atyre ditëve, dhe pas asaj Zoti i Madhërisëm i dha një shenjë, dhe ajo shenjë ishte që Zoti jo vetëm që do të përmbushte premtime që i kishte bërë atij, dhe do ta përçonte emrin e tij deri në skajet e botës, por për ta bërë edhe më të madhe këtë gjë, do t'i jepte dhe një djalë i cili do të ishte i pajisur me ca cilësi të veçanta, dhe ai pikërisht do ta çonte emrin e Islamit deri në skajet e botës, do t'i shpjegonte njerëzve mësimet dhe urtësitë e Kuranit famëlart, dhe do të ishte i dhuruar nga dijet, do ishte i dhuruar me dijet hyjnore dhe fizike që janë të nevojshme për misionin e tij, dhe kështu ai do të përhape, emri i tij do të përhape anë kënd botës. Sot kudo që Xhamati Musliman Ahmedia është i themeluar, po e mban mend këtë profeci madhështore dhe këtë bir të madh. Kur u botua ky njoftim, pra nga Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam, kundërshtarët e tij dolën në protestë duke thënë se çfarë profecia është kjo? Kushdo mund të thotë se tek unë do të ketë një djalë, edhe duke ju përgjigjur kësaj akuze të tyre, Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam botoi një tjetër njoftim, dhe duke ju referuar pikërisht atij njoftimi, Hazret Kalifi i dytë thotë që kur kundërshtarët lëshuan akuza, atëherë më 22 mars të vitit 1886, Hazret Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam botoi një njoftim tjetër. Armiku
kishte bërë akuzën që çfarë profecie është kjo që thua do të kem një djalë, a nuk do t'i lindin djem njerëzve? Pak kush janë ata që nuk kanë fëmijë, ose janë ata, shumë pak janë ata që kanë vetëm vajza. Përndryshe, shumë njerëz, shumica prej tyre kanë edhe djem, edhe vajza. Disa kanë vetëm djem madje, dhe askush nuk quan një shenjë prej Zotit lindjen e djalit të vet. Edhe ata thanë, në qoftë se edhe ju do të keni një djalë, si mundet që kjo të mbetet një shenjë për të gjithë botën për vërtetësinë e Islamit? Edhe duke ju përgjigjur kësaj akuze, pikërisht në këtë njoftim të vitit të 22 marsit, Hazrat Mesihu premtuar Islam thotë që kjo nuk është një profeci, por është një shenjë e madhe, sepse ai djalë do të vijë si shenjë për mbështetjen dhe për vërtetësinë e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe të Islamit. Dhe në të njëjtin njoftim, Hazrat Mesihu premtuar Islam tha, me bekimin e Allahut të Madhrishëm dhe me mëshirën e Tij dhe me bekimin e Hazrat Profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, Zoti i Madhrishëm mi pranoi lutjet e përgjërimet dhe më premtoi që do më dërgonte një shpirt të bekuar i cili do të përhapte bekimet hynore deri në skajet e botës. Hazrat Kalifi i dytë duke shpjeguar këtë thot që në qoftë se Mesihu premtuar sallallahu alaihi wasallam do të jepte vetëm profecinë e lindjes së djalit, përsëri kjo do ishte një profeci madhështore, sepse pavarësisht se janë shumë pak, por në botë ka njerëz që nuk u lindin fëmijët. Së dyti, në kohën kur Mesihu premtuar sallallahu alaihi wasallam bëri këtë deklarat, ai kishte kaluar të 50-at. Edhe në botë ka mira njerëz që pas 50 vjetësh nuk lindin më fëmijë. Dhe ka edhe njerëz të cilët kanë vetëm vajza dhe nuk kanë djem, edhe pastaj ka edhe të tillë që kanë djem, mirë po pas pak kohe edhe u vdesin. Pra u vdesin në vegjëli. Dhe kështu që të gjitha këto dyshime ishin të shoqëruara edhe me këtë profeci. Pra vetë të thuash se do kem një fëmijë mashkull është një profeci, edhe Mesihu premtuar sallallahu alaihi wasallam duke pranuar akuzën e kundërshtarëve që edhe sikur kjo nuk do të ishte profeci, atëherë ai tha që unë nuk kam dhënë një profeci, nuk kam bërë një profeci të tillë, kaq të thjesht. Unë nuk kam thënë që do të kem vetëm një djalë, por kam thënë që Zoti i Madhrishëm mi pranoi lutjet edhe më premtoi që do më dërgoj një shpirt të bekuar, i cili bekimet e tij do t'i përhap në të gjitha anët e botës. Si që thash, thot, bota është dëshmitare që ai biri i premtuar ushqua deri në skajet e botës. Gjatë jetës së tij, Xhamati Musliman Ahmedia doli nga Kadiani dhe u përhap anëkën të botës. Shumë nga misionet e Xhamatit u themeluan gjatë jetës së tij jashtë subkontinentit, pra të Indisë dhe të Pakistanit. Disa njerëz bëjnë edhe një akuzë tjetër duke thënë që profecia e Mesihut të premtuar sallallahu alaihi wasallam për lindjen e birit të premtuar duhet të përmbushe jo në atë kohë, por në një kohë të mëvonshme, për shembull pas 100 vitesh, pas 200 vitesh ose pas 3 shekujsh. Dhe duke shpjeguar këtë, Hazrat Kalifi II tregon që duhet parë se pse Mesihu premtuar sallallahu alaihi wasallam e kishte kërkuar këtë shenjë Zotit të Madhrishëm. Hazrat Kalifi II i Mesihut të premtuar alaihi salam thot që disa njerëz thonë se biri i premtuar duhet të vinte 2 a 3 shekuj pas Mesihut të premtuar sallallahu alaihi wasallam dhe jo gjatë jetës së tij, por njerëzit e tillë nuk i kanë frikë Zotit, të paktën të shikojnë fjalët e profecisë dhe të thellohen në to. Hazrat Mesihu premtuar sallallahu alaihi wasallam aty shkruan që këtë kohë Islami po akuzohet se Islami nuk ka fuqi të tregojë në një shenjë, kështu që Pandit Lekrami në atë kohë po akuzonte Islamin, duke thënë që nëse Islami është i vërtet, na trego shenjë.
i ndërmëni thoshte që nëse Islami është i vërtet na tregon shenjë. Edhe Mesiu premtuesi sallallahu alaihi wasallam përgjërohet tek Allahu dhe thotë që o Zot, tregoni një shenjë e cila u ambyll gojen këtyre akuzuesve, këtyre kundërshtarëve që kundërshtojnë Islamin dhe akuzojnë atë. Dhe kurse këta kundërshtarët e kësaj profecie thonë që kur Mesiu premtuesi alayhi salatu wasalam pranë Allahut bëri këtë lutje, Zoti i Madhrishëm atë e ka njoftuar që ne do të japim ty një djalë që do të lind pas 3 shekujsh, që do të jetë në mbështetjet e Islamit. A ka ndonjë njeri në botë me pak mend që mund të quhet logjikshme këtë gjë? Kjo është njësoj sikur një njeri që është shumë i etur edhe të shkojë tek dikush edhe i troket në derë dhe i thot: o njeri, jam shumë i etur, më jep pak ujë, dhe ai thot i kthen përgjigje duke thënë që mos u shqetëso, unë sapo i kam shkruar një letër në Amerikë edhe nga atje do të vi deri në fund të këtij viti një ujë shumë i shëndetshëm dhe atëherë ti do ta pish ujin. Askush nuk mund t'i atribojë gjëra të tilla Zotit dhe të dërguarit të tij. Pandit Lekrami, Munshi Inderman Muradabadi dhe njerëz të tjerë akuzojnë Islamin duke thënë që Islami, feja e tyre, nuk pas ka aftësi për të treguar shenjë, ndërsa Mesiu premtuesi alayhi salatu wasalam në atë kohë i përgjërohet Zotit të Madhrishëm duke thënë që o Zot, unë po të lutem ty që ti më trego shenjën e mëshirës sate, më trego shenjën e fuqisë dhe afërsisë sate. Pra, atëherë në këtë rast, në këtë situatë, kjo shenjë duhet të shfaqe në kohën sa më parë, madje gjatë jetës së këtyre që kanë akuzuar. Dhe mu kështu ndodhi. Kur unë, Mesiu Kalifi i dytë thotë, kur unë kam lindur në vitin 1889, mu sipas profecisë së Zotit, atëherë këta njerëz ishin të gjallë, të cilët i kërkuan, të cilët i kishin kërkuar Mesiut premtuesi alayhi salam një shenjë të tillë. E sa unë rritesha këto shenja po shtoheshin. Pra, kjo shenjë u shfaq dhe duhet të shfaqe në kohën në gjatë jetës së Mesiut premtuesi alayhi salam, madje gjatë jetës edhe të akuzuesve. Pra, është një gjë me rëndësi edhe kjo që ne të kuptojmë se cilat ishin qëllimet e kësaj profecie dhe se pse ajo të plotësohe përmbushe gjatë jetës së Mesiut të premtuesi sallallahu alaihi wasallam. Shkurtimisht ju kam treguar dhe se pse ato të përmbusheshin pikërisht në djalin e tij biologjik. Hazret Kalifi i dytë edhe në një vend tjetër vijon të njëjtin argument dhe duke treguar qëllimet e kësaj profecie, ai thotë që Hazret Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam kur botoi njoftimin e datës 20 shkurt të vitit 1886, dhe ai thotë që Allahu i Madhrishëm më tregoi mua që kjo profeci ka disa qëllime. Së pari, kjo profeci është bërë që ata që kanë dëshirë të jetojnë të lirohen nga vdekja dhe ata që janë të varrosur, pra shpirtërisht që janë në përvarre, të dalin nga varret. Në qoftë se Kalifi dytë shton që në qoftë se kjo profeci do të përmbushe pas 400 vitesh, atëherë kuptimi do të jetë që Mesiu premtuesi sallallahu alaihi wasallam po thon ka që unë kam bërë këtë profeci që ata që janë të vdekur sot le të jenë të vdekur pas 400 vitesh do të ringjallen. Kjo fjali në thelb është e gabuar. Në fakt, Mesiu premtuesi sallallahu alaihi wasallam e thot shumë qartë që ky ka 40 ditë që adhurimi është bërë edhe Zoti më dha këtë profeci për shkak se njerëzit që janë të vdekur shpirtërisht të ringjallen. Edhe ata që kanë dëshirë të jetojnë shpirtërisht të jetojnë, t'u jepet jeta. Dhe sot shohim që pikërisht ajo profeci u përmbush, edhe
po përmbushet edhe përmes meje, thot kalifi i dytë. Dhe Hazret kalifi i dytë shton që fjalët e profecisë janë të qarta që kjo profeci do të përmbushe me njëherë pas Mesiut të premtuar alayhi salatu wassalam, dhe jo 300 apo 400 vite më vonë. Së dyti, është një pjesë tjetër e kësaj profecie ku Zoti thotë që kjo profeci është bërë në mënyrë që nderi i Islamit të shfaqet dhe njerëzit të kuptojnë lartësinë e fjalës së Allahut. Edhe kjo fjali tregon që në kohën e Mesiut të premtuar alayhi salatu wassalam njerëzit nuk e dinin vlerën e Islamit dhe nuk u kuptonin Kur'anin siç duhet. Në qoftë se marrim të mirëqen pretendimin e kundërshtarëve, pra ata kundërshtarë që e pranuan Mesiun e premtuar Islam, mirëpo e refuzonin kalifin e dytë, që kjo profeci do të përmbushe pas 400 vitesh, atëherë kuptimi do dilte që Mesiu premtuar Islam kërkoi diçka Zotit dhe Zoti i tha që do të fuqizohet Islami, dhe kuptimi do ishte nuk fuqizohet tani, por pas 400 vitesh. Ndërkohë ata që i kishin kërkuar shenjë Mesiut premtuar Islam, pra Pandit Lekrami, Inderman Muradabadi, do të kishin vdekur edhe fëmijët e tyre, edhe fëmijët e fëmijëve të tyre. E çfarë vlere do kishte ajo shenjë? Së treti, kjo profeci thot që në mënyrë që e vërteta të vi me të gjitha bekimet e saj dhe erema të largohet me të gjitha likësitë e saj. Në qoftë se kuptimi do të ishte që kjo profeci të përmbushe pas 300-400 vitesh, do të ishte budallallëk, sepse në kohën e Mesiut premtuar sallallahu alaihi wasallam duhet të vinte e vërteta, edhe erema duhet të largohe, dhe në qoftë se do të bëhe pas 400 vitesh, çfarë do bie kishte ajo? Së katërti, aty është një fjali ku Zoti thot në mënyrë që njerëzit të kuptojnë që unë jam i plotfuqishëm, bëj atë që dua. Mendojini pak, njerëzit si mund të kuptojnë pas 300-400 vitesh një fjali të tillë që Zoti është i plotfuqishëm dhe bëj çfarë të dojë? Kush do ta pranonte një profeci të tillë, sidomos Lekrami që në kohën e Mesiut të premtuar Islami kërkonte që ai të shfaqte një shenjë të Islamit. E Mesiu premtuar Islam nëse i thoshte nuk do të jap tani, por do të jap ty pas 400 vitesh, a do të ishte vallë ky si një argument i vërtetësisë së tij, i vërtetësisë së Islamit dhe i vërtetësisë së profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam? Kurse si jo. Përkundrazi, kjo profeci duhet të përmbushe gjatë jetës së Mesiut të premtuar selam. Edhe përndryshe ata do të thoshin se ne nuk pranojmë gjëra të tilla, sepse kushdo mund të thotë se pas 400 vitesh do të ndodh kështu, do të ndodh ashtu. Edhe ndërkohë ata kërkonin që shenjën e vërtetësisë së Islamit ta shikonin gjatë jetës së tyre. Së pesti, në këtë profeci përmendet qëllimi i kësaj profecie është që në mënyrë që ata të binden që unë jam me ty, pra Allahu i Madhërisëm është me Mesiun e premtuar sallallahu alaihi wasallam. Nëse kjo profeci do të përmbushe pas 400 vitesh, si mund të besonin njerëzit e kohës së Mesiut të premtuar sallallahu alaihi wasallam që Allahu ishte me të? Qëllimi i gjashtë i kësaj profecie përmendet në mënyrë që ata që nuk besojnë në Zot, ata që mohojnë fenë e tij, librin e tij dhe profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, dhe të gjejnë një shenjë të qartë. Edhe kjo e ka pikërisht këtë kuptim. Përndryshe do të pra edhe kjo ka këtë kuptim që në kohën e Mesiut premtuar sallallahu alaihi wasallam ata të gjenin këtë shenjë, edhe jo pas 300 a 400 vitesh,
kur nuk do të ishte i gjallë asnjë kundërshtari me Mesihut premtuar sallallahu alaihi wasallam. Se shtati në këtë profeci përmendet që kjo profeci është bërë për shkak se që rrugët e fajtorëve të shfaqen se cilat ishin mënyrat e tyre. Njerëzit e 400 vitesh më vonë si mund të zbulonin një gjë të tillë. Prandaj të gjitha këto gjëra tregojnë, pra faktorët e brendshme të kësaj profecie, që kjo profeci do të përmbushej gjatë jetës së Mesihut premtuar sallallahu alaihi wasallam, dhe siç janë edhe fjalët e tij që ai do të jetë nga fara jote, nga soju jot dhe nga gjaku yt, u përmbush me madhështinë që me personalitetin e Hazret Kalifit të dytë dhe i cili për 52 vite do të qëndronte si kalif i dytë i tij dhe bëri të tilla veprash që edhe kundërshtarët lëvdojnë deri më sot. Më pas njerëzit ngrenin edhe një akuzë që ai në qoftë se ishte i biri i premtuar, pse nuk bënte deklaratën. Edhe më vonë në vitin 1944 duke bërë deklaratën se pikërisht ai ishte i biri i premtuar, ai tha, unë them edhe e them duke u betuar në emër të Zotit të Madhrishëm që unë jam ai që është quajtur biri i premtuar në profecinë e Mesihut të premtuar alayhi salatu wassalam. Ai që mendon se unë kam gënyer ose kam trilluar në emër të Zotit, le të vi e të përballet me mua me mubahila, pra me një lutje duel, ose edhe ai të betohet në emër të Zotit që Zoti i ka thënë se unë kam gënyer. Atëherë Zoti vetë do të tregojë të vërtetën përmes shenjës qiellore se kush është i vërtetë dhe kush gënjeshtar. Pra ishin edhe disa brenda xhamatit të cilët do të ndaheshin nga xhamati që kishin bërë një akuzë të tillë dhe huzuri i referohet edhe një njeriu i cili quhe Misri Sahib. Hazrat Kalifi i dytë gjithashtu i sfidoi që të shkruajnë artikuj për tezat e tyre, edhe unë do të shkruaj kundër argumentet e mia dhe le të gjykojnë njerëzit. Hazrat Kalifi i dytë thotë që kështu që Allahu me bekimin e tij dhe me mëshirën e tij më ka treguar që ajo profeci e birit të premtuar është përmbushur në qenien time dhe tani më Zoti i Madhrishëm ka sjell argumentin kundër armiqve të Islamit, duke provuar se Islami është feja prej Zotit. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është i dërguari i vërtetë i Zotit dhe Mesihu premtuar alayhi salatu wasalam është Mesihu prej Allahut të Madhrishëm. Gënjeshtar janë ata që e quajnë Islamin gënjeshtër. Gënjeshtar janë ata që e quajnë profetin sallallahu alaihi wasallam gënjeshtar. Zoti i Madhrishëm përmes kësaj profecie dhe përmes përmbushjes së saj provoi në mënyrë të gjallë që Islami dhe profeti sallallahu alaihi wasallam dhe Mesihu premtuar sallallahu alaihi wasallam janë të vërtetë. Kush mund të thoshte në vitin 1886 që ai do të kishte një djalë brenda 9 vitesh i cili do të rritej shpejt edhe do të shquhej në të gjitha anët e botës edhe do ta shquante jo vetëm emrin e vet, por emrin e Islamit dhe emrin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ai do të ishte përmbledhje e dijeve fizike dhe shpirtërore dhe do të ishte shenjë e mëshirës dhe fuqisë së Zotit të Madhrishëm. Një lajm të tillë askush nuk mund të thotë nga vetja. Zoti e dha këtë lajm dhe vetë Zoti e përmbushi këtë, e vërtetoi këtë lajm. Përmes një njeriu për të cilin mjekët as nuk kishin shpresë se do të jetonte ose do të kishte ndonjë jetë të gjatë apo jo. Pra Hazrat Musleh Maudi, pra biri i premtuar, kalifi i dytë, ka qenë shumë i dobët nga ana shëndetësore dhe mjekët shpesh thoshin se mbasi nuk do të jetojë gjatë. Kalifi i dytë shton, kaq i dobët isha saqë një herë
Dr. Mirza Yaqub Bek Sahibi, pra mjeku I shuar, erdhi te Mesiu premtuar Islam dhe tha që djali juaj ka një sëmundje të rëndë, duhet ta çoni te ndonjë vend rafshnalt që të marr ajër të pastër dhe Mesiu premtuar Islam më kishte dërguar në Shimla, edhe unë u mërzita shpejt dhe shumë shpejt u ktheva. Pra, një njeri që si unë që për ditë kisha probleme shëndetësore, Zoti më mbajti I gjallë për të treguar që profecia e birit premtuar ishte e vërtet, për të treguar që Islami dhe Ahmediati do të përhapeshin përmes këtij njeriu. Pastaj në profeci thuhet që biri premtuar do të përmbledhte dijet shpirtërore. Zoti më ka mësuar dijet e tij përmes engjëve të tij. Ai burim dijesh që mbiu në zemrën time nuk është një dije prej hamencimesh, por është aq e vërtet sa që vetë Zoti më ka mësuar. Ai që deklaron që Zoti I ka mësuar atij Kur'anin famëlart, unë jam I gatshëm të bëj të përballem me të. Por unë e di që sot në faqen e dheut nuk ka një njeri I cili të ishte mësuar me dijet kuranore përmes Zotit të Madhërisëm. Zoti më përveç meje, e Zoti më ka mësuar këto dije, edhe më ka quajtur mësues I dijeve të Kuranit për këtë kohë. Zoti më ka ngritur në këtë kohë që unë të përhap emrin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe dijet e Kuranit në të gjitha anët e botës, dhe duke sjell fitore Islamit dhe duke sjell humbje feve të tjera që janë ngritur kundër Islamit. Le të mblidhen mbretërit e krishterë, le të mblidhen shtetet e krishterë, le të mblidhet edhe Evropa, edhe Amerika. Të gjitha shtetet e fuqishme le të mblidhen edhe të bëjnë përpjekje për të sjellë dështim në misionin tim, por unë prap them, duke u betuar në emër të Zotit që ata do të dështojnë dhe Zoti vetë do të hap rrugët për mua, edhe do të kurorëzoj të gjitha planet dhe çdo mision timin në këtë drejtim. Dhe Zoti përmes meje ose përmes nxënësve të mi do ta përmbush vërtetësinë e profecisë së birit të premtuar në sajt të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe në sajt të Islamit dhe në sajt të Kuranit. Edhe nuk do të lër botën derisa Islami do të shquhet përsëri me të njëjtën madhështi në të gjitha anët e botës. Dhe derisa njerëzit të mos e njohin profetin sallallahu alaihi wasallam si një profet të gjallë. Pra, kjo, siç ju thash, nuk ishte një deklarat e thjesht. Gjithë periudha e tij kalifatit 52 vjeçare, çdo ditë e dëshmon vërtetësinë e kësaj profecie. Më pas Hazrat Kalifi I dytë thot: "O miqtë e mi, unë nuk kërkoj nderime për veten time, dhe as nuk kërkoj në një jetë të gjatë prej Zotit, por unë kërkoj bekimin e Zotit të Madhërisëm dhe shpresoj tek ai, dhe jam I bindur që nderi I profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe nderi I Islamit do të ringrihet edhe një herë, edhe krishterimi do të shkelet, edhe në këtë mision një nga themrat që do të shkelin kryqin do të jetë edhe imi, edhe shumë punë të mëparshme të mia, edhe shumë punë që unë do të bëj në të ardhmen do të kenë një pjesë të konsiderueshme në këtë mision. Unë këtë të vërtet dua të shfaq përpara gjithë botës. Ky është një zë që vjen prej zërit të krijuesit të qiejve dhe të tokës, dhe kjo e vërtet do të përmbushet patjetër. Islami do të shuhet dhe do të përhapet në krejt botën, inshallah taala. Nuk ka asnjë mbështetje që mund ta shpëtojë krishterimin nga sulmet nga argumentet e mia.
Edhe këtë Allahu I Madhrishëm ose do ta bëj ose gjatë jetës time ose do të bëj përmes planeve që un kam bërë dhe më pas njerëzit do të shohin të lartësuar flamurin e Islamit dhe të Ahmediatit në krejt botën. Edhe këtu që un po ju jap lajmin e mirë që Zoti I Madhrishëm e përmbushi profetësinë e Hazrat Mesiut të premtuar alayhi salatu wasalam për sa I përket birit të premtuar, nga ana tjetër ju tërheq vëmendjen edhe për përgjegjësitë tuaja, përgjegjësitë që ju obligohen sepse ju keni vërtetuar, ju keni dëshmuar që unë e kam deklaruar se jam biri I premtuar. Keni përgjegjësinë që të bëni ndryshime thelbësore në jetën tuaj, edhe çdo pikë të gjakut tuaj të shërbeni në shërbim të Islam Ahmediatit. Unë ju lejoj të gëzoheni sepse Zoti e ka përmbushur këtë profeci. Madje unë them se ju duhet të gëzoheni sepse vetë Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam ka shkruar: gëzohuni dhe brohoritni nga gëzimi, pra në këtë profeci. Edhe prandaj edhe ju mund të brohorisni nga gëzimi, edhe nuk ju ndaloj nga kjo gjë, por ajo që dua t'ju tërheq vëmendjen janë përgjegjësitë tuaja. Dhe në këtë brohoritje nga gëzimi mos I harroni përgjegjësitë tuaja, ashtu siç Zoti më ka treguar në ëndrrën time që unë po vrapoja me shpejtësi të jashtëzakonshme dhe toka po mblidhet nën këmbët e mia. Në të njëjtën mënyrë Zoti I Madhrishëm ka thënë në shpalljen e vet që unë do të rritem shpejt, prandaj në fatin tim është që unë të vrapoj me shpejtësi dhe hapat e mia të jenë të shpejt. Edhe kjo si përgjegjësi është edhe mbi ju, që edhe ju t'i shpejtoni hapat tuaj dhe të lini për tatësinë. I bekuar është ai që lidh hapat e veta me hapat e mi dhe që vrapon me shpejtësi me mua në fushën e misionit. Allahu I tregoft mëshirë atij që tregohet për tacë dhe që tërhiqet si hipokrit. Në qoftë se dëshironi të përparoni, nëse kuptoni siç duhet përgjegjësitë tuaja, atëherë bashkohuni me mua dhe në mënyrë që ne të ngulim flamurin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam në zemër të mohimit dhe inshallah taala qielli dhe toka mund të lëvizin nga vendet e tyre, por fjalët e Zotit nuk lëvizin. Zoti na bëft që ne të mos mbajmë vetëm mbledhjet e për birin e premtuar, por edhe të punojmë, të përhapim mesazhin e Islamit anë kënd botës, të mos gëzohemi vetëm duke mbajtur mbledhjet, por me të vërtet të vijojmë misionin e tij, mision I cili ka ardhur bashkë me Hazrat Mesiun e premtuar alayhi salatu wasalam, edhe Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam ka bërë një sër profecish për përmbushjen e këtij misioni dhe njëra prej tyre është edhe profecia e birit të premtuar. Dua të them shkurtimisht në lidhje edhe me veprat e Hazrat Kalifit të dytë, siç thuhet në fjalët e profecisë që ai do të jetë ai do të ketë dijet shpirtërore dhe fizike. Dua t'ju tregoj që përmbledhja e veprave të Hazrat Kalifit të dytë radhiyallahu anhu e quajtur Anwarul Ulum është duke u botuar. Shumë vëllime tashmë janë në duart e lexuesve. Ata që dinë gjuhën urdu duhet I lexojnë këto vepra, sidoqoftë disa nga veprat e tij janë përkthyer dhe po përkthehen edhe në anglisht. Deri më tani 26 vëllimet e Anwarul Ulum janë botuar, në të cilat janë përfshirë 670 libra, ligjërata dhe fjalimet e tij. Deri më tani janë botuar 39 vëllimet e Khutbati Mahmud, të cilat sjellin hutbet e tij të mbajtura deri në vitin 1959. E numri total I këtyre hutbeve është 2367.
Ai ka lënë edhe veprën tafsiri saghir, pra komentimi i shkurtër i Kuranit, që ka gjithsej 1071 faqe. Po kështu ai shkroi në 10 vëllime komentimin e gjerë të 59 sureve të Kuranit famëlar. Vetëm këto 10 vëllime që quhen tafsiri kabir, pra komentimi i gjerë i Kuranit, kanë 5907 faqe. Përveç kësaj, Hazrat Kalifi II ka lënë edhe pjesë të tjera për komentimin e Kuranit që nuk janë botuar ende. Research Cell i Rabbas tani më i ka zbardhur ato në kompjuter dhe ja ka dorëzuar fondacionit Fazle Umar për botim. Këto kanë 3094 faqe. Gjithashtu i ka thënë zyrës Research Cell të mblidhte edhe nga veprat e tij pjesët ku ai ka komentuar ajetet të ndryshme të Kuranit. Kjo punë është në vijim, deri më tani është mbledhur një komentim të Kuranit prej 9000 faqesh. Kjo është një përmbledhje e shkurtër e veprave të tij. Të njëjtën përmbledhje dikur e kishte treguar edhe Hazrat Kalifi i tretë i Mesihut të Premtuar sallallahu alaihi wasallam në hutbet e tij, por duke marrë parasysh të dhënat që ai kishte në atë kohë, do ta lexoj edhe fragmentin e tij. Ai thotë që Zoti i Madhrishëm kishte thënë për birin e premtuar që ai do të ishte i përmbledhur me dijet hynore dhe fizike. Ai thotë që unë mblodha shumë detaje të dhënat, edhe sot para jush mund të paraqes vetëm një skicë të vogël. Një komentim i shkurtër është në radh parë vetë tafsir kabir, pra komentimi i gjerë, e cila është kaq mbreslonse, një që ka lexuar një pjesë të saj me vëmendje, do të pohoj që e ka lexuar për herë të parë një komentim të tillë. Dhe në qoftë se një person i dëlir i botës do ta botonte vetëm atë pjesë, për të ajo pjesë ishte mjaftueshme për ta quajtur një njeri të shenjtë, një njeri të Zotit. Dhe Kalifi i tretë thotë që unë mendoj që Huzuri vetëm për Kuranin famëlar ka shkruar mbi 10000 faqe. Për temën krahasimi i feve, Huzuri ka shkruar 10 libra për spiritualitetin, moralin dhe parimet islame. Ai ka shkruar 31 libra. Për jetëshkrimet ai ka shkruar 13 libra. Për historinë 4 libra. Për fikën, pra jurisprudencën 3 libra. Për politikën, për para se India dhe Pakistani të ndaheshin, kemi 25 libra e fletushka, broshura. Dhe pas ndarjes së Indisë dhe Pakistanit, kemi 9 libra për politikën. Edhe gjithashtu edhe për Kashmirin nga 15 libra dhe broshura. Në atë kohë Kalifi i dytë kishte thënë që ai ka lënë pas 225 libra, pra ishte sipas të dhënave që ai kishte deri atëherë, por tani kemi një pamje më të gjerë. Pra, në qoftë se shohim vetëm këtë pjesë të profecisë që ai do të ishte përmbledhje e dijeve hynore dhe fizike, këto vepra janë të mjaftueshme për ta vërtetuar këtë profeci. Kurdoherë që ai ka shkruar një libër dhe njerëzit kur e kanë lexuar, kanë dëshmuar që kjo temë nuk mund të shtjellohe më mirë se sa e ka shtjelluar Kalifi i dytë. Pra, Hazrat Kalifi i dytë ka lënë një korpus kaq të gjerë veprash. Hazrat Kalifi i tretë thotë që unë nuk mund të t'ju tregoj as 1/1000 e asaj që ka bërë Kalifi i dytë në këtë hutbe. Allahu e mëshiroft mira herë në shpirtin e tij dhe çdo çast atij i ngriten nivelet në xhenet dhe ne të bëhemi si ky djalë i Hazrat Mesihut të Premtuar sallallahu alaihi wasallam, ta kemi dhimbjen për Islamin që ka pasur ai dhe të shërbejmë Islamit siç shërbente ai dhe të bashkohemi e të rreshtohemi ndër ata të cilët i shërbejnë besimit dhe jo ndër ata për të cilët Hazrat Kalifi i dytë kishte thënë që keni kujdes në kohën tuaj ky xhamat të mos turpërohet. Allahu na bëf që ne të përparojmë sa më shumë duke i shërbyer besimit. Pas namazit do të udhëheq 2 xhenaze ghaib. Xhenazja e parë është e zonjës
Maryam Elizabeth, e cila ishte bashortja e Malik Umar Ali Khokar sahibit, që ishte emiri i xhamatit në Multan. Ajo ndroi jetë në moshën 86 vjeçare në një aksident. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ajo bashkë me të bien ishin në ashensor dhe aty ndodhi një aksident dhe edhe vajza është lënduar dhe është shtruar në spital, kurse vetë ajo nuk i mbijetoi dot aksidentit. Ajo ishte një grua gjermane, ishte nga Hamburgu, lindi në vitin 1934. Në vitin 1952 ajo bori bejtin edhe u martua me Malik Umar Ali Khokar sahibin edhe më pas u vendos në Pakistan. Pasi ndroi jetë bashorti, ajo u kthye në Gjermani dhe përsëri u kthye në Pakistan. Kishte bërë edhe testamentin, pra vasiatin. Rregullisht i falte 5 vaktet dhe i falte me shumë përpikri duke llogaritur kohën e perëndimit dhe të lindjes së diellit. Rregullisht recitonte dhe studionte Kur'anin famlar, agjeronte. Fëmijët e tij kanë shkruar që babai i tyre u martua me të në vitin 1952 dhe misionari i atëhershëm i Gjermanisë, Gjematit e Gjermanisë, Mukarram Abdul Latif sahibi, shpalli nikahun. Pas martesës së erdhi në Pakistan dhe këta fëmijë thonë që nëna jonë e para, pra nëna e tyre biologjike, po thonë këta fëmijë, e cila ishte mbesa e Hazrat Mir Muhammad Ishaq sahibit, të dy këto gra jetonin bashk dhe kjo grua gjermane e respektonte shumë bashorten e parë të burrit të vet. Pasi erdhi në Pakistan, ajo filloi të mësonte Kur'anin famlar dhe namazin. Më së pari lexoi librin e Hazrat Mesihut premtues Islamit, Filozofia e mësimeve të Islamit. Duke qëndruar në Pakistan, ajo mësoi komunikimin edhe në gjuhën urdu dhe në gjuhën saraiki. Ajo la pas 2 fëmijë, një djalë e një vajzë. Kur erdhi koha e martesës së tyre, ajo ja dorëzoi bashortes tjetër që ajo të merre me martesën e fëmijëve të tyre. Pra djali është Tariq Ali dhe vajza është Tahira. Zoti e mëshiroft të ndjerën. Gjenazja e dytë është një djali, Jahid Faris Ahmedit, i cili ndroi jetë në moshën 12 vjeçare. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ajo është djali i Tariq Nurit dhe Atiyatul Azizit. Gjyshi i tij nga nëna, Faruk Ahmed sahibi, ishte stërnipi i Nawab Amatul Hafiz Begum sahibës, e cila ishte vajza e Hazrat Mesihut të premtuar alayhi salatu wasalam. Shumë njerëz më kanë shkruar që djali kishte aftësi të ralla edhe mendore dhe shpirtërore, kishte lidhje të fortë me kalifatin dhe mua për çdo gjë më shkruante letër, qoftë para provimit, qoftë pas provimit, dhe në shkollë tregonte hapur se ishte Ahmedian në Pakistan. Është shumë e vështirë të shfaqesh si një Ahmedian, sepse do të kesh shumë pasoja. Hutbet e mia i ndiqte rregullisht, ishte nga vakfe nau, pra ata fëmijë që janë të dedikuar përpara lindjes, edhe sipas moshës së tij i kishte mësuar gjitha mësimet e kurikulumit të vakfe nau. Po mësonte përmendsh edhe kasiden e Hazrat Mesihut të premtuar alayhi salatu wasalam, kontributet në Tahrik e Jadid dhe Vakf e Jadid i jepte rregullisht, edhe për çdo namaz shkonte në qendrën e xhamatit për të falur namazin me xhamat. Pas namazit të sabahut i këndonte edhe Kur'anin famlar dhe shokët më kanë shkruar që kishte zë shumë të bukur.
ishte në klasën e 7 dhe në një zjarr në shtëpi, edhe zjarri e preku edhe atë. Ai ishte në spital, po shërohej në fakt, por paprit mas pati një infekcion ose diçka tjetër, nuk dihet arsye, dhe ai infekcioni filloi të përhape në gjithë trupin dhe më pas po në spital ai ndroi jetë. Allahu e mëshiroft fëmijën. Fëmia në fakt është i pafajshëm dhe sigurisht që fëmijët janë prej xhenetit. Allahu e mbajt atë pranë të dashurve të tij. Babai i tij as nuk ka pyetur ndonjëherë sepse ishin ndarë nga atë e ka rritur nëna me gjyshrit. Allahu dhën durim edhe atyre që ta përballojnë këtë fatkeqësi. Dhe gjyshja e fëmijës Tahira Begum Sahiba, e cila ishte, siç u thash, vajza e Maryam Begum Sahibës, edhe ajo është lënduar në ngjarjen e aksidentit të ashensorit. Allahu i dhënë shërim të shpejt. Një djalë i saj ka shkruar që një prej shprehive të bukura të Xhahidit ishte që kur ishte në spital, ai vazhdimisht pyeste a ka ardhur koha e namazit, edhe shpesh i binin të fikët, edhe kur merrte veten, kur përmende, pyeste a kam falur namazin apo jo. Dhe kaq shumë kishte vëmendje tek namazi dhe tek Zoti i Madhrishëm. Allahu u ngrit në nivelet në xhenet këtyre të ndjerëve dhe u dhën durim njerëzve dhe të afërmëve. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر